Juve si ju dukem, se ne se kena pa, vetëm e kena shiu. Më keni pëlqy shumë, kur keni hyrë dhe kur është fut këtë. Po, Nice. Mami e prisë shumë. Kurse kjo, Po se unë, si isha, unë duke i vetë. Serious, like- Po se nuk e disha si mpresje në borë. Une si më shokët mi të përshëndet, me vllazit dhe me babën. Po. Unë isha të prit me të thënë drejtën, se nuk e disha kanë qefa, s'kanë qef. Isha të prit një herë si. Se t'kanë qef, do t'kanë ftu. Jo, zemën mamit, po jo mami, do më thonë nuk e ka S'ma lënë ka jashtë lëshu dorën. asnjë sekond. Se unë e hupa me të kallëzu Edhe drejtën. kur isha a në bedem, karrige. I kërkova edhe falje se nuk më isha kaj herë, u kujtojsha që jam edhe më unë se hupa. Po qa, unë i thash me qenë Ishte unë emocion dasën vllajt i tim, madh jo. shumë, a beden. Ke emocion Ajo edhe. të shoqër, do më thonë, Unë isha, shoqëroj ty si shoqësh. unë isha plus one. Pa. Po, Po në asnjë moment, edhe kur isha gjithmonë as ma ka kap shoqënia dorën. s'ma kalon mas. Jo me plus one se të kishit qenë edhe kështu në kushte normale s'kishte harru, po është tensioni, është. Jo, unë e pash edhe njerëz se si kum pa që një vjet, dy vjet, djem tallës, djem tallës, se s'mujt as mi përshëndet Po, edhe unë. sa kamerat kishin me vete? Ua, Një kishim pesë. na, jo një kishim na, katër janë konë të vllavi aty darsmës. Një jo. një erdhi me ju, apo? Kemi qenë me dy makina, makina tjetër ma pa ka pas kamera Pas ka pas kamera, Kena po, pas okej. 3-4 kamera. Okej, më fal. A ju se po. thash që do ju. Po. Edhe unë e hupa në ato momente. Po, nuk qa mos kisha- me hup. Se, a bedin, do isha mi ju fol krejt dhe po s'mujsha. Sa u përshëndete. O, a bedin, po, as shoqnia, as, bile edhe nusja mëra e darsma vet, e ngrejke është i kënë mes. Sa e mirë, më, sa e Po, shumë mirë. mirë. Kur e ka kap ky për qafe, kur natën, Po. mënyra se si e kape, ishte Ne aq na e të lidhen bukur. shumë me nusën. Tash, kështu. e, gjithë E ne, kena si bravo. motër na. Po, Na dukte. kena si motër, se edhe s'kena pas motër. U dukte. Mënyra se i kape ti për qafe gjithë, bravo, Adi, kështu ishte e bën e bukur, se shumica e kunatave ju japin dorën. Nuk është se e Ja, bëni ja, bukur, ja. e ka ndje. E ndjej se na e dojmë shumë ekstrem bile. E lira. Prindve mam babi thot. Unë e ngutë shabami të shë gruaja eme s'ko më tonë mam bab, po të kallëzoj. Po Po ishim këtu të shumë, bë muhabetin, shumë po i njeri tregosha. mirë edhe është, e ka një familje shumë të mirë, janë ekstrem, domethënë, unë i du shumë edhe. Po i tregosha ishte Indris, dikush tjetër i them unë, po shumë e mirë mami, i them s'ma ka lëshu dorë. Ah, tha ke fillu mami, thash, "Po, mami Adit, po, qa keni me mu, më vlla? Tu mi kap fjalët për. Qa Nuk ti? e po kanë shumë lënë. qefi që O, e ke shisha shoqnin, njoni për shokëve i nxjerrë i joni, o zemër. E, I nxjerrë do pare, e jep ke kësaj, që kja vllave, që kja vllave. Sa ju pa lek, ju, njerëz pa lek. Po, la jo. Po dhe se na pa lek, si që lek, ai pap, e shtike. Ha, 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 jep, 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 ti. Na, O, la, o, la, na ja, maj mirë Adin, qa s'më kanë thënë? Po dhe, e di si u dukte në kamerë, ishte shumë tash u dukte kështu plani ishte ky. Nusja me vllajin, tu kërcy, tu ardh, kështu, edhe para këtyne, një pellg i madh njerëzish, e ju tu kërcy. Më bëmë, në qitet mishi. O, zemër. Sikur ishte kështu, sikur ishin ata në backstage, Po, edhe, dhe? edhe ju gjatë, shumë bukur. Shumë Po jemi edhe më kënaqur. kujton të dje kur kemi qenë ultu se u mallëngjym tash u bëm kur kemi qenë në fillim këtu e di? Fillim fare kur kemi hy, që bëshim planin me datë, mu duktet 17 prilli sikur me qenë thosha me 30 siguri kemi dal se thash, ua, sa shpejt iku koha. Mas nesër ma ka ditëlindjen mami. Nesër mas 12. Sot e ka vllai im. Ai bjen Edhe e një qim huna. vlla, po kemi prime. Happy birthday Edhe një qim Erblin. vlla i Borës. Inshallah, vjen. Sot e ka? Po. U Urime. jo, që të thonë mërë Edhe një qind. Urime vllavi Borës i bëfsh 100 buka. Jo, more. E ki motrën më të mirë në botë. Edhe mos u mërzit për këta. Se i ka Është e një fortë. familje dy veta, dy veta, po i ka mas vetes, mos u. So Ka brengos. Adin këtu që i Ai them me kur i ka mangut. gjuti ato llapa, ai është skandalizuar. E di më shpejt. E ti, a i bone rrobat? Kur mo mos e bën. Ha? E nuk Kur guxon? mo, kur mo, e tjetë e fundit. Shiko, Po të çështja pash- nuk është se s'len, e kupton, çështja është që ke bë sakrificë, është 1/3 jemi këtu mrena. Lutem. Një e Kur mo treta. mos e bën, po të Edhe në pash mo, fund do fundit t'i mshef krejt. Edhe në fund fundit është edhe kjo pjesa tjetër që thua, qa kam unë faj, o vlla, se tjetri është Do të marrë një gjë të shtrenjtë o borë, që mos mundesh me dal pa të prej shtëpisë, do ta mbaj Nuk unë. është më normal, se asnjë gjë s'i kam bërë. Asnjë gjë nuk i kam bërë të keqe. Vetëm të mira Këtë isha tu i thënë edhe Adit, lej njerëzit me tregu veten, nuk ke pse futesh ti në pellgun e tyre. Dje kaq tyre. do të them. Që për ato vajzën, ajo di ka tregu dhe ajo vetë në vetë, po ma merr mendja, gjithë Shqipëria, dhe më thonë e ka, shikoje ti si ky ju viktimizon të asaj që masi kjo ka lënë të dashurin tash, se tash po i marrim vesh nga videot, se kështu s'tregojnë gjë vetë. Ky thoshte unë nuk mund të bëj një Ku i histori bërtita unë dashurie. aty më bëni me u çu prej tavoline, si i bërtita Indrit, se u, u skandalizova. Kur? I bërt për pasha ka kohën, Zotin. I kam bërtit si me qenë si me qenë rasti im. Po, shpisiza dhe... I kemi më qef tani. Se jam ajo. Që për me zitesh? Po na, na vjen e turp. Turp? Me zjamë ti e si dritje ka del, po ushe Ec me ti. Thash, do të marrë gjë tren që mos mundesh me dal pa të prej shtëpi, do ta maj unë edhe hajde merr ma. Po Po mujte. shkoj deri në banjo. Qa të kesh më çtrentën aty. Edhe ishim te tavolina. E ulëm unë ishim Kur të tashi? hëngër bukë. Dje, dje par dje, dje. Ishim të hëngër bukë Sara, Indrit, një dy tjerë. Shkoj unë, ulem, ha qa është muhabeti? Jo tha po se ajo don qartësi ishte edhe Blerina? Ka Blerina. Po. Do qartësi tha, do chiarezza. Kush i thash për kë po flisni për Vanesën? Po. Do qartësi, do siguri, thash, po normal i thash se ajo ka lënë 2-3 gjona dhe normal që do siguri për te, thash. Po unë s'jam gati, e kështu mu mu nez. Se në këto raste mu mik truni, thash. Si e gati, pse i thash, nuk i menova gjona ti kur shkove tu e përqafuat vajzën e tu i bë gjithë ato gjestet, i menove sot, op, i dogji miza. Ti tha s'ke pun tha me i fut hund këtu e këne, ne erdhim tha mu kur ma mos i fut se nuk të toleroj, ma mos i fut hund punë mia, i thash, talk to the hand, i thash mu mos më fal. Po jo, Pik, mos- edhe nuk flas ma me të. Sepse zemër. ato gjeste me një gocë të re, që e dim shumë mirë, se boll në Shqipëri, boll u, boll u bën gocat të këqija ato vlla. Se gjithmonë ja lën bythve vajzave. Jo, po shi qa bëni, kjo e la dashur. Boll për A kam qenë unë ajo që të kam- Se çunat janë legenat e gjithmonë e Po, han gocat. a kam Shkon qenë e ja unë- rren, tu i shkujt A kam- poezie, tu i bë këngë, tu i ashtu e tash i thotë se jam gati se kam djalin ja. Nuk e dishe ti që çka ke jashtë, ai e gati. Po, as ti e gjitha me i s'duhet. ka skema, Boll, mor, boll, tash, skema. boll tash se mos ma neverit. Skema. Po, Boll. atë kam qenë unë ajo Mos që e të kam afro hiç, nëse s'ke, jo po, A kam qenë unë ajo që të kam thonë ty ai më u tall ma atë kam kam pas punë me O, mua. Gresa, Atë kam do ndonjë thënë. gjë Unë i kam tjera, thënë, pa. Vanessa, Pa jo ta se them një gjë. meriton fare, Se më ka fare thënë- se meriton, Më ka e. thënë vjen keq për një, thash, ta them një gjë e para fundit, keq për atë mos më të ardh pikë më resi dush, si po ta them, edhe nuk e zgjas më i kam thënë, edhe nuk e di si e kam marrë. I ka pra, thënë Indrit po pate punë me te, me mu. Qefi ma ka e Me mu, me mu nuk, unë nuk dua. ma ka ana, po s'më lën nana. Qa është kjo tash? Qa janë këto? Nuk Skema. do ajo të ketë Indrit punë me mu. Po nuk më plas me as për ty, Se as kështu e për kanë këtë, Indrin. derisa e. bëjnë për vete, pastaj kur e bëjnë për vete, jo po prit. Prit qa? Har, i keq. Ike, s'më vjet turpi. Ai e bën vetëm për show, për do Po me le ta ecë bëj për përpara. show, ta përdori gocën e huaj për show. Turpi i botës. Unë tha, tha, qa tha dje? Vanessa tha, ja ka prish tha planet asaj, se ajo ka ardhë Po, këtu, a, se tha, kena ardhë ne me më- një shumë, me bo un love story me këtë. Me këtë. Ku- Kujt i ra, si kam thënë për Sarën, kujt i ra ky pushteti që e gjeti ky? Kujt i ra vetbesimi që e gjeti ky? Na fal se i kam kom tavolina. S'ka problem, zemër, po unë nuk jam... Unë s'jam pronari këtu. Je fantastik Romir, pasha zotin, të du shumë. Edhe unë. Edhe ty Bora, pavarësisht se ti s'më do mua, po s'ka rëndësi. Jo, unë të kam dasht, po ti, Po pra, këtë po them, më ke dasht, nuk më do më. po edhe mund të dua përsëri. Ah, Në qoftë se mu sjell një birrë dhe e pin me mua këtu, po. Dashuria nuk një mosh. Po, fiksa, e shumë është. Ja, historia e dashurisë. Është, thanks. Ëm, është, ishte shumë e shumtuar. Unë e them mendimin tim nuk i tremem as atij, as kësaj, as publikut. Kur është mendimi im, është mendimi im, o vlla. Do ta them, sikur të jetë gjëja e fundit që të bëj, unë do ta them mendimin tim. Boll, u bën vajzat këqijat. Se gjithmonë këta çuna që e kanë aq të lam, aq të kullum, edhe ne gocat, ne jena, ne grada zhë, ne kap njëni shkapet e tjetri. Po boll pra, boll. Shkon tash i shkruan letra, i shkruan këngë, i këndon, ty ne se s'po flas jena na ashtu. Kush i shkruan letra me? Çaj ku një gur çaj kishte shkruajt kur s'ta them dot me fjalë se e pashun te koka krevatit. Të bë skema, të bë akte, akte romantike edhe në fund fundit thu prit i herë. Jo mo jo, ti kishe thënë vete si herë prit. Jo kësaj. Çuna, çuna patatinash, s'kan, s'kan burrni, Çunak është pa ai. pik burrnie, pa pik burrnie. Çunak. Po, edhe vajzat vete kanë fajin. Jo bor, po jo bor. Boll, boll me Vete janë vajzat. fajin. Boll me vajzat. Se vajzat boll ju kanë ra, boll. Boll edhe mjaftueshëm, se në. Çdo reality është gjithmonë një gocë që boll pra. Që hanë sa derrin kanë. Boll pra. Edhe në rast dje deshin me më fut mu Boll. në trekëndsh, mu. Unë në trekëndsh me këtë palaçon e cirkut. Bëjnë që doje se Moj ti të vish në një reality show, njofësh një djalë, njofësh një djalë, që ja vlen, a e kupton, ja vlen, të kesh diçka, sidomos unë në moshën time, se unë si jam tash 20 vjeç. Moj e njofte këtu rastisi, okej, let's go. Ç'pu kam unë e ty më? Se Adi ma ka thënë... Pse më për këtu e lashë? Adi e ka thënë, unë e du dikën jashtë, nuk ashtu ka hallet e veta. Unë derisa dal jashtë, unë gjë konkrete me Adi, nuk e di a kam për të pas, a s'kam për të pas. Qa do që janë këto budalliqe që që ne kena gjysmën lojë, se jena mësu me njëri tjetrin. Qa do që t'jenë, ky pa i sqaru, unë nuk marr asnjë vendim pa i sqaru këtë gjonat e veta jashtë. S'ka pikë shansi, se edhe unë njëherë nuk jam e qartë për veten time, se unë s'kam, të kena bëj muhabet bashkë. Ama nuk mund t'i hidhem unë tashi, jo po prit se me dal me deklarata dhe të çohet ky nesër pas nesër. Moj fliste dje kjo këti si me qenë, si me pas gru. Unë jam skandalizu dje. Unë kam thonë ty, pse s'mundet me ma bo, ja, ja dhash mundësinë unë Adit. Çohet ky, po thotë, unë të kam thonë ty, që edhe rri pastaj. Bravo. Të lumë të rroft pushka. Të lumë pushka. Pse s'mund ta bëj? Po s'e di unë se unë s'njoh veten, jo mo këtë. S'kam besim, unë s'kam besim te vetja ime, jo mo. Nuk i bëj unë ato gjonat nxitume. Bëri, bëri, shebla e kola. Vida, loca, bullet. Highs and thighs never shoulder. Bullet. Like baby, stop it. Ten to thumb and then a baby, stop it. Thumb and thumb and thumb and stop it. Qa majmuni? Baby, shake up your bum bum. Unë jam imun. I? Unë jam imun, jo majmun. Imun? Imun. Unë jam imun, jo majmun. Imun nga majmunët. Sa e mirë, qa obe? Hajde, hajde. Am tha ik, tash po ik i zemër. Hajde, hajde. Kujdes me fjalorin, kujdes se çfarë kërkon në jetë, sepse Zoti t'i plotëson dëshirat. E kam pa. Dhe kur e, dhe kur i thu dikuj ik, mundet të iki me të vërtet. Hajde, hajde. Jo në këtë rast. Ka dale për des. Ka dale për shkriesh. Baby, shake off your bum bum, big man. Era, ah. Era, ah. Era, oh. Era, ah. I marove, i thave, cigaret e dasmorëve. Po, shumë gati. Sa e po. E marrë Indri. Po, atë thash, e mora, se thash nuk i dihet allit. Po Indri, Indri! O, po ti e bone kastile këtë me këtë erën? Mua me majtë në trupin tim zemër. Që ke këto filma? Shumë bën me përdor armë të mia sekret. Përdor edhe të zemër. Jo, po nuk po du. Nuk Baby, shake off your bum bum. Kështu, po mua ati qa, qa kishit qa hëngre, hëngre gjë, ajo. Një asi gjë, më në Gjakov më kanë lënë pa bukë më kanë lënë. Vetëm keni kërcy, a? Vetëm aheng, edhe alkohol. Double A. A qëtu, a? Pit alkohol? Po, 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 po. Qa pit? Po na pruni baba uj. Uj. Po thash babës i kum la faqet. Jam alkohol shok jam. Jo marr jo Qa marr pit? dhilan. Qa s'kena pit gin, vodka. Vish vish i kishim domethënë dasmort, tash ti një Me gota. Djali i hallës, limin e përshëndes. Vish në ke, fup, ma shtike gotën kështu. U, ama tash kthe. Dhe më jep ke ka jep çaulës. Se s'kishim aty, s'mujshim ku Se di, mu duk mua, Ola, po ti si kur u hutove në fillim. Romir, ta Ishe kështu si e tërhequr. Jo, po sepse... Po, po, ne pam Ja, shumë prit ta pak. them. Ne pam shumë pak këtu. Se e, du ta Kështu si ishe edhe me ngecje figura, se si ishte interneti mirë. Ishte dasma e vllajt Adit. Unë aty më kanë ftu, po unë nuk e disha se si qa qasje do kenë me mua. Edhe unë e lash Adin me dal, që me u përshtet Unë me edhe familjen harrova. e vet. Jo, nuk më harroj. Jo, unë Ke e qenë harrova. ande, të kam thonë, kalo dile, kam net vetë makinë, sepse ishte desha më pas atë momentin që ky, se ne s'ishim të hynë matur me shku çift. Edhe ata njerëzit unë nuk i njihja, nuk e disha Jo, po qa. edhe në sallë të dasmës, Po, se vura se re nuk e- që ishe gjithmonë dy hapa mrapa. Po, Doj, doj se- kem, doj kemi lënë Desha me vëmendjen. jau lënë Po është isha momentin. mamen, dhe edhe nusja e ka marrë. Edhe më kanë më Kështu kanë e fut, kanë- sa herë isha kështu anash, se thash të kërcejnë këta se ç'pun kam unë edhe E kuptoj. gjithmonë kanë marrë Po, le- Po, po se kush më tha që kur kërcenit, do më thënë, gjithë bëshin foto me ty dhe Adin e harrun. Unë thash vetë. Se, a ti ma the? Po. Se kush pa tha, nuk e di. Bëni foto me ty? Jo, jo. A si foto, me mua ka boj shok, me mua ja dy shok kam bo foto. Me Olën? Me Olën krejt. Po. Unë ja mora Po mikrofonin si thash, shpjegohet? nuk e di. Unë e mora mikrofonin thash. Nuk e di. Unë e mora Sa e mikrofonin. bukur. Unë e mora mikrofonin. Romer thash faleminderit që keni marrë, që, që keni ardhë. Ai shoki Ata ma kena po ardhë për Olën. Jo, jo. Po! O edhe tu dalë të dera Edhe që pash përshëndetëm, celular tu pa hynë fund, makinë. domethënë që xhirojshin, që bëjshin Po, foto. përshëndet, hypë atë në makinë gjithë, oh, la! Jam oh, shumë e sigurt, Romir, që ky edicion. Harrun që më në dhone edhe të pjesë e fermës. Është e vërtet. Jo, po, thjesht e kanë pa që janë kështu. Shumë, e Dhe kam... nuk është, Dhe nuk ka është pasur kështu në shtëpi. e sajume kjo Ta kishin bo gjithë qysh, se i Me ngjoj, i demek ngjoj që audienca familjen teme, i ngjoj madhe, ju, shoqërinë ju teme. ndjekin miliona Mami njerëz. jote edhe... Edhe Edhe- më edhe nëse Është edhe nëse e vërtet. ishe kon jo fermer, njeri. Edhe unë mendoj njeri që normal, është kisha thënë. shumë... Ë, Për jashtë, i vish Po, më ardh, Edhe kishin është e lënë ashtu veçantë, se e se kam lojmë është e kërkon më veçantë. i distancum. Po jemi edhe Se ne e të kuptojmë veçantë. ato në një vend huaj, Ndoshta në po një ti familje Po, huaj po, që ti po, se po, ngjë po. kërkon. Po se e din ata Shumë se e kanë lehtë. ndjek këto edhe situatën që unë kam ardhë me siklete. Se nga që qëpis nuk më sollën fustan për dasëm, mendova që qëpis time nuk, nuk, e, nuk dun. Po, edhe prandaj kam qenë këto dy ditë pak e mërzitshme se e, nuk e di si e kanë marrë, se nuk i bëjmë këto gjëna zakonisht që unë me shku diku me dikë, E, diçka për qef është. sidomos me kamera, me kështu gjënash, edhe thjesht e kam pas siklet me veten se e kisha me një dy fish se qa po bëjnë ata andej, domethënë, si Besoj që janë kënaq. inshallah. Shpresoj që janë kënaq. Po s'ka pse mos kënaqen në gëzime, në gëzime, në gëzime ju arshim. Po nga e që ata e bën, trashëgohen. ata që e bën, e bën të kryme se këto që isha vinë, ata më thonë do të marrim, më thonë, "O, zot priti herë se i kam edhe i familje atje me i pyet. Edhe këtë zotin e punës që nuk do. Ja, i zoti Ke punë. ndryshu, Ol, nuk e di, domethënë ke ke tjetër, Po, po. ke marrë një çere tjetër, një pamje tjetër, nuk e di Gjakova të ka të ka prit, ka Po, prit. po, po, shumë të mirë. E kam Për seriozisht. zotin, po. Më kanë dhënë energji pozitive. Je bërë tjetër njeri, je bërë si më Edhe biseda me ty, ke folë në fjalit plota. më e dashur, më e Kur pjekur, s'kam folë me ty më- kaq shumë. Faleminderit Gjakov. Kam marrë ije, ije, nusje. Kozmos Tours. Shonin Gjakov sa më shumë njerëz. E reja, e reja, e reja e fermës. E ke parasysh kur i thon nuseve e E reja? reja, po. A keni një cigare tu, tu Edhe alaj Najkos. borxhet më vonë, a? Do najko. Elektrik. Ah, po. S'keni cigare ju? Jo. Po ç'ke Marrum marrë? dasmorve, edhe nga që më, e ishte dhe i sikleti se ato e Ti kishin s'ke- as kështu, e ti kishin s'ke nda cigare? menjen, domethënë, thash. Po të marr cigare erdha. Ditë e shtunë, sa deri të hënën, janë cigaret e fonit, e kuptoj. Filloi makthi. Po mirë. bukur, bukur, unë jam i sigurt që jeni kënaq. Po, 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 po. Na.